A për gjarpnive tutësh, a? A ja, unë, a di që ka për gjarpni shtu dhe në goje puthi. Hi s'tutna. Jo. Po shar, a di që i njeri për shembull gjarpni në ujë? Po që s'të pikë syve, bam, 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 a i largon kryt, se s'ka dur mi fshi syt, e largon kryt, kur kthehet nena, mi si e më qki. A di, bukuroshe, qa kem përbashkët në emër italian? Kaza. Qa? Sa dy gishta? I kena pak ma të gotë. Puna e xhipit. Si shtina pe xhipit tonë, në xhep të huj edhe i kopëm sanat, a po kupton? Ma ka se i qenë. Felicità! Ki marrë relacione la la felicità! Non è proprio così. Ushtrimi i tretë është shpërthimi i gumës. Çka ndodh kur shpërthehet guma? Duhet pas pari me qit trekëndëshin. Edhe nëse duke është tremnu, se ky nuk o bash trekëndësh. Qështu duhet? Na duhet të çu bëj trekëndëshin. Që, që trekëndësh. E qetësh trekëndëshin, ku shpërthehet guma normal për paralajmërim me vesh atë jelek. A, inicial. Qartë, veç pak, mos u ngut se shpirtin fyte pas këti. Qyre? A peshe? Se kënën me pasion kënën, apo kupton? Të si me thonë, kjo është për Kosovë Eros Ramazzotti ju, apo kupton? Valla, Që normal, kjo pa në labinot, se ko Eros, apo kupton? Shpesh më thirë, më thirë, hajde dolën pim kofe, hajde najsen, hajde del rrim, po se po dalë me të, që me bos, po më premton koha. Që, a, va, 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 a, va, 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 që i ka bënej? Intanto non ti allontanare, fammi lontana perché Leva io ho classe, io ho classe, mi metto qua a fare Ah, così gjeti hon tutti sa i e gesti mosare. Mare, da qala!